Për tani sër, avokat, çfar ka ndodhur sot? Atëherë, unë sot në mëgjes në ambientet e kam ardhur në zyrë, kam hapur zyrën dhe kam shkuar përpara zyrës tek një lokal aty, ku dy persona me një makinë të zezë, që u kam marrë targën, më kanë ndaluar, në makina kanë zbritur, më kanë kërcënuar, duke që unë të hiq dorë në një çështje që normalisht është nën hetim nga ana e organit akuzës, ku unë jam avokat që përfaqësoj viktimat akuzuese për rrëmbim personi, flitet. Unë kam dhënë në intervistë në një televizion kombëtar të disa ditëve më parë, kam qenë si përfaqësues i viktimës dhe ata e kam parë ndoshta. Identifikove i e njoha, i kisha parë identifikuar personat sepse ata kanë qenë disa para disa ditësh në zyrën time, ku unë zyrën e kam survejuar me kamera dhe natyrisht i kam të filmuar, i kam të fotografuar të pak të njerin për e tyre, i cili ka qenë më aktivi dhe në dhunin e cyber të shkak të detyrës që unë të hejtë dorë nga mbrojtja e kësaj qështje. Ku jeni goditur këtu? Unë jam goditur këtu duke në shenjat e dhunimit dhe me njerën ka emëruar 129 në forësat e policisë, të cilët kanë ardhur me njëherë, por ata janë larguar dhe nuk është e mundur që të bësh kapi atyre, por gjithsesi ata janë tashmë të identifikuar dhe unë nuk hej dorë nga kërcënime sepse jam avokat dhe në këtë vend do të marrim fund kërcënime ndaj avokatëve ndaj të gjithë personave të kryejnë funksione publike. Avokat, jeni kërcënuar herë tjetër nga këta persona? Jam kërcënuar përsëri herë tjetër nga këta persona. Jam kërcënuar, është në mënyrë të vazhdueshme, sa herë që unë hedh një hap në mbrojtje të klientit tim, këta janë gjithmonë vigjilent për të kryer akte ndoshta edhe intimiduese, kërcënuese, por sot arritën deri në aktet e dhunës fizike. Dhe në këto kushte unë jam i detyruar që të kërkoj, kam lajmëruar policinë e shtetit, e cila ka ardhur dhe ka është në mbrojtje në këto momente. I kemi denoncuar herë tjetër? Nuk i kam denoncuar herë tjetër sepse nuk arritën në dhunën fizike, por tani që arritën në dhunën fizike